Gjykata e posaçme e apelit refuzon për të tretën herë radhazi kërkesën e ish gjyqtares së kryes Enkelida Hoxha, e cila kërkoi lirimin nga qelia për të kujdesur për djalin e saj të sëmur. Kjo rezulton të jetë përballja e 7 dështuar për të fituar lirinë gjatë gjykimit, pasi 4 kërkesa të tjera janë refuzuar nga gjykata e shkallës së parë, që nga koha kur u vënë në pranga me akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe korrupsionit, pasi ka liruar padrejtësisht disa të dënuar nga burgu. Pavarësisht raportit psikologjik, atij përndimin e gjendjes shëndetësore të djalit, i cili vuan nga një sindrom e rënd, si edhe raport mjekësor të babait të vajzës së saj paraqitur nga avokati, apeli nuk e mori parasysh situatën, duke vijuar të lërë pas hekurave ish gjyqtaren e gjykatës së Krujës.